18-vjeçaria Martina Pajollari, e arrestuar 3 ditë më parë, dyshuar si bashkëpunëtore në vrasjen e 26-vjeçarit Martin Çeço, brenda ditës së sotme ka dalë dyherë përballë togave të zeza në gjykatën e Korçës. Në orën 9 të mëngjesit u njoh me masën e sigurisë arrest me burg, marrë më parë nga gjykata. E qeta jo ka ndryshuar dëshminë edhe në polici, duke mohuar që ka qenë e pranishme gjatë vrasjes. Prej një viti nuk kam pasur kontakte me Walter Mollaj dhe as me kushëririn e tij Edlirin. Në polici deklarova se kisha informacion për vrasjen, pasi isha nën presionin e policëve, por nuk është e vërtetë. Nuk kam pasur dieni dhe as nuk kam marrë pjesë në vrasjen e Martin Çeços. Pajollari një orë më pas u kthye sërish në gjykat, këtëherë përballë një treshaje penalistësh për të bërë sigurimin e dëshmisë pas kërkesës së avokatit të kushërimve Mollaj. Avokati Nevzat Tarellari tha se 18-vjeçaria ka dhënë dëshmi kontradiktore dhe kërkoi ballafaqim, por gjykata rrëzoi kërkesën e tij. ABC mëson se Tina Pajollari mund t'jap dëshminë e saj pas 5 ditësh, pasi do të jetë apeli që do të vendosë nëse është i nevojshëm apo jo sigurimi dëshmisë. 18-vjeçaria doli e përlotur nga sala e gjyqit. Ajo u arrestua 2 ditë më parë, pasi prokuroria ka provat forta se ka marrë pjesë në vrasjen e 26-vjeçarit Martin Çeço në Kolanec të Korçës në 16 qershor të këtij viti. Për këtë krim u arrestua pas ngjarjes Walter Mollaj, i dyshuar si autori i vrasjes, Edlir Mollaj dhe Blendi Anjo. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.